prada ja. Jo, prada. Se? Ja, se kam prit. Sepse për dit mundon të bëj veprat mira që unë të ndjej knaqësi edhe rëbë që të më rinë afër të thonë, ah, ma boni këtë gjotë mi e nana. Inshallah i madhë i Zotë më se i jeton bukur veprat tona. Inshallah, të dalë me faqet bardhë. Edhe me duar platë mirë si je. Inshallah, Zotë më më nërë. A ne bëjë gjdo ditë, gjdo gjë që unë e du të bëjë. Më nëmë të bëjë në atë mënyrë që mështë me shembul të keqë. Njëherë, i dhash një dypsi, i dhash ditë shka. E më thamë, o, thamë, këtë sërë të hajë. A një, thashëm, i për në shokët të atë kujdushti. Ska këllë, më së hatinë, thashëm. Thashëm, po gjithë të gjonë qëtër më të mirë, se kjo thashë të të bi. Ma e menë që të të bi, thashë. Edhe hika. Unë se gjithë të më atë njëri atë, se i kështë të hikë. U shkohë është një dhe... Bona diçka në thash po shkëp për atë. Ku shkova në të ke ura? Si ishte kishte hi? Thash se ka kismet, thash. Edhe e thash ti pastaj. E kishte caktuar zonë të hajsha vetëm. Se jeta. Se jo është caktuar. Un kam bo tre vajzat dhe s'maj t'a shpresë më për fëmi tjetër. Dhe thash, unë bëllë me te, me tre vajza. Po prapë, se prapë. Një vajzë të kam të fundit fara, e kam si djallë. Në kuptimin e fjallës që është komuniko kaq mirë me mu për gjithë gjëtë, edhe me sy flasim për me një në tjetërën. E mërë vesh të që thashëm. Dhe ajo është një stemë, në shësë kur duhet. Dhe ta kisha pas fjekë, ta kisha i djallë. Që të përmendesh emër i burrit tim. Se po vdi që dhe unë të ashtim dhëllët ajo dhe, s'ka më. Djali është pasuni, e lënë brezin e. Kurse vajza, është mësafire lindë, hi kështë pia vetë. Është që vajza, mësafire, e mësë shka kështë pia vetë. Pa. Pastaj kam thonë kështu, e di Zoti pësen, është ma e hajrëti se kam pasë. E di nej pësen, pëse s'ma va. Asi sen, jam e lumëtur që i kam hyjë islamit kur kam qenë ere. Jam e lumëtur. I lutëm të o Zotë, ma pranon abdesin, duat, lutët të mija, namazin tim, agjerimin tim, haqin tim, umrën time, se kam bëdha umre. O Zotë, hut islamin shpitime, hut begati, hut mirësi, hut halalën, nëzirë haramin nga shpjejme. O Zotë, ma njejo të fali krejeset që kanë kalu në heretë. Se bujaria më në istatë është në papunësi. Falin e më shiroja të që s'kam ditë të bëjnë vepërn, kjo është e përqyshme. O Zotë, të lutë më në istatë. Shnetën dhe vanetën me merë për një herë. Me imanë, me dini se, me shahadetën ngurë. E shëdhën la, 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 u e shëdhën e më hëndën Rasulullah, o dhuha më Rasulullah. O Zot, pa bonatën varë për ishte gjërneti. O Zot, bubre azavit varë dhe azavit gjëhnemit. Mi fi gabimet e mija të kaluar tashtë më dje pa dje nga të peru që më dhëstate. O Zot, ma e pibri në krahur në djatë. O Zot, më forca kam të kalëju në qëratit, sa hapë më nësit. Në drejta drejtë, gjërnetit firdevësit, ma bonasipu në qofejt. Inshallah, Allahu më pranam të kalu. O Zotë,
Ma bon nasib dhe dhe njëhen shpinë të ndë, të të adhuroj, të të kërkër faljen, Mekë dhe Medine. Dhe o Zotë, dëshira ima është që unë të falë shpirtin e tjena të vendë. Kur të kesh vendosë më dhënje jote? Dhe kur të kesh vendosë më dhënje jote? O Zotë, ma flaco këtë dëshirë, se nuk dua zgjon botë, me që kam dëshirë të desë në vendin, Mekë dhe Medine. Kur tjetë sa këtu, në Arafat, mund zemi me, dhe rrugës duke shku, duke hecë në për Medine, në për Mekë. Inshallah, më mërë Zotë i shpjetë në tje. Ofo, ofo, Zotë, du të vdes atje, se më duke të vdes se kur dhe rëna atje, është tjetërsoj. Ka dhe këte që unë nuk kam qefë, se nuk du që... Nuk du të vdes pranë fëmijëve të mi.